Ku doni ta reklamoni biznesin tuaj? Në Facebook apo tek Panairi Online, që është i vetmi rrjet social 100% i dedikuar ndaj bizneseve? Facebooku nuk është vetëm për biznese, ndërsa Panairi Online është krijuar posaçërisht për ta. Ndërkohë që Facebooku ka thjesht marketplace, Panairi Online ka një dyqan online të dedikuar ndaj produkteve dhe shërbimeve tuaja. Në Facebook nuk bën dot reklama me SEO në Google, ndërsa nëpërmjet Panairit Online mund të promovosh produktin ose shërbimin tënd me reklama me SEO në Google, tërësisht falas dhe pa kosto shtesë. Në Facebook nuk mund të krijosh webfaqen tënde me domain, ndërsa në këtë platformë mund ta kthesh profilin tënd të biznesit në një website me domain të personalizuar, që gjithashtu nuk ka kosto shtesë. Në Facebook gjithashtu nuk ke listë ofertash, ndërsa këtu mund t'i publikosh ofertat e tua si tek profili i biznesit tënd, ashtu edhe tek lista e përbashkët e ofertave të bizneseve. Komento "Dua Panairi Online" dhe ekipi ynë do të të kontaktojë për të vendosur biznesin tënd në Google.